Kardhu, kardzi, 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 kardzi. Kardzi, kardzi, do vja i bëshime të fus kiqën se ja qiva ropt. Tu kartë si, tu kartë si. Po tu kartë, më qini, më qini, më qini fort, më qini. O zot, më ka vajt menja që nga thonë drejtën. Me të thonë drejtën ka çuna të bukur të Greqi, kam pa ta çuna. E di sa turp kam me i fol burrave, unë nuk e keni iden. Do ta ishte problem. Ngec interneti. Shofi çun të bukur, frikso. E ul kokën si mut, edhe me pas sy, unë ul kokën, qifsha robt. Kam turp, kam fobi. Unë çuna gjithmonë njoh në internet, në Tinder, sidomos. Me internet. Unë po njoha në jetën reale, kam turp, si mut. E njoh në Tinder, vin ke shtëpia ime, ose shkojnë ke shtëpia atyre. Shihemi direkt, pa fol fare. Pa fol fare. O skandaloze ti. E di që o skandaloze ti. Po, kështu është kur nuk di me fol. Kështu është kur.